Ndodhemin e një lartësi prej 1500 metra mbi nivelin e detit, në zonën e Pukës. Mbledhja e frutave të pyllit është kthyer në një burim jetese për banorët e këtyre zonave, por mungesa e tregut është një problem për ta. Pasionuarit pas kulinarisë që zgjidhin restorantet në Lezhë mund të shijojnë dhe frutat e freskëta të pyllit të servirura me mjeshtëri. Për të ardhur deri në Tryezë, produkti ka udhëtuar nga bjeshkët e Pukës për të siguruar sasitë mjaftueshme të frutave të pyllit si boronica, drezza dhe mjedra. Udhëtuan drejt vendit ku bëmbullohen, në bjeshkët e krabit. Që është e fushës, që është e dhe anima të me... Frutat e pyllit krejtësisht bio mblidhen me kujdes nga banorët të zonës. Mblidh boronica, që shihet tega, si i thojmë na katonarëse. Ashtë vështirë me zhjetë trega, kupten? Vetëm se falë zëdit nga ka arë një shok, si ne i merë Altini me Agustinin, ne i morën dhe ta i trektuinë, po shmime shumë i ullë. Dhe jetën si u shgjashdes, të mbledhë bërënica. Gohën e vej ka qenë 430 lekë, sët ashtë gjëna ashtë, a gjëna me thanë. Që farë vlerë ka kjo? 2500 lekë, ne i morën ne, këtu në bjek, e përës. Për me zarë bukë në guesë, që këna me bonë, duhet me dalë në bjeshë, dyre gjusë këna jasë sët. Vjen punën, s'kam bërë një tas vetëm i shtu, kam bërë, dhe nuk ja vlen për medal. Ka gjetur në mal këtë lloj bërënice? Për arsye sepse këtu përpora ka pos, po nga djegja pyllit e ka shkatru. Dhe shtepër e vështirë, domthonë mund të kalojë gjithë ditën edhe nuk i ban 3 kg të njëma. Pra që nuk ja vlen. Për me, duke shumë thonë, nuk ja vlen. Sepse nuk ka investim, nuk ka financim nga... Asnjë lloj biznesi, asnjë lloj firme, asnjë lloj shteti, asnjë lloj përkraje. Shumë e vështirë mund mbledh, po ti shohish kokrat me bombë po si mbledhin këto, si çfarë sa hekum na më mbledh. A kupton? Nuk ja vlen me as me marr me mend për me dal këtu. Një përjetuar, s'kem mënyrë tjetër. Sa vështirë është të gjesh? Shumë vështirë, sepse mali është shkatruar dhe s'ka. Shpresojmë që të rinovohen. E del fitim me këtë mënyrë. Sa për të hangër një këshat bukë. Altin Prenga ka udhëtuar nga Lezhë drejt bjeshkëve të Pukës për të poseduar këto fruta të shishme dhe të rritura në natyrë. Ai është i dashuruar me tonda dhe i servir në shumë mënyra tek restoranti i tij. Ndonse udhëton për disa orë deri te grumbulluesit, Altini inkurajon duke qenë bërësi tyre kryesor. Kam një keqardhje të jashtëzakonshme që vjen nga fakti për shembull ku fruta si që janë mango e tjera fruta tropikale shqitë me shifra stratosferike në ambientit e Tiranës dhe ato që e kanë mundësin ekonomike me blidiska ma shtrajt, ndërkohë që produkte kësaj natyre që është dreza pyllit, mjedra që është lamponi, thonë italianet, ka me shumis në malet tona, ose jo ashtë mjaftushen, por e që është trisht, është përshë, nuk e vlerësojnë asa duhet, nuk kuptojnë vlerën e këti produktit, që po të ishim një vend tjetër botës, do kishin vlerë shumë ma shtrajta. I bindur se këto frutat e egra do të ishin të dëshiruara nga çdo klientel, nuk heziton t'i rekomandoj për dërimin. Boronica është për definicion fruti që lufton ma shumë kancerin në botë. Përveç faktit që është bombë shijet, bombë ngjyrët, është i mrekullueshëm, çka mund bësh në recel, në lëng, në çat dush, ti dhe i thatë për çaj e çat dush, por përveç faktit që është frut fantastik në shije, është ai që me të vërtet lufton kancerin edhe gjithë ato smundjet anemike, gjithë ato që kanë këto tipe probleme për gjakun, domethënë është dorë me një. Jena akoma fatlum që jetojmë në një kom si Shqipnia, ku akoma ekzistojnë parajsa toksore si puna këtyne, megjithëse aerobi ka bë çmos duke i djeg, por prapse prap i mbjeton kohës, edhe gjen kështu tip mrekullinash edhe ke akoma fatin të shijosh një boronicë tegër. Zakonisht gjithku në tregun e pasiqërisë, kudo që i gjen gjithë botën është vetëm e kultivuar. Kultivimja bëhet edhe 200 metra, bëhet edhe në fush, a kupton, sepse është e butë. Po egra mbi 1000 metra duhet dalë sepse më poshtë nuk bëhet. Një tjetër banor i zonës që i grumbullon thotë se ende njerëzit nuk ja dinë vlerën frutave të pyllit. Ka dhoma frigoriferike sa dush janë pa punë. Pse mos i mbledhin, ti grumbullojnë, ti ruajnë, sepse kjo ndihmë ka një vlerë kolosale, se mirë tani frutin e tyre se erdhi. Sa sezoni ti, por
gjatë dimrit nuk është, mungon. Edhe ajo kultivumja që bëhet në përsera, po kap një vlerë shumë të lartë. Shumica nuk e njohin, nuk dinë rëndësinë e biodiversitetit që kanë këto frutat natyrës. Këto janë një lartësi shumë e lartë, domethënë këto janë të gjitha natyrës. Asë gjë nuk është e kultivuar dhe është fatkesi e madhe që nuk merret dikush me to. Veç frutave që mrin të freskëta për konsum, të tjera përpunohen për të krijuar nën produkte të tyre. Kjo është ne pa mos e çe, ose kompost ose fami. Kjo është procesi i çe i kompostos. Kompostin e ta bëmë vend kam ne. Vërnitë me pak shishe. Kjo është një çokoladë kokante, që shoqërohet me pak akullore me vanilje dhe fruta pylli. Janë të pëlqyeshme nga konsumatorët? Është shumë e pëlqyeshme për momentin, sidomos në këtë stin që janë është edhe stina frutave të freskëta të pylli. Ëmbëlsirat me fruta pylli janë të preferuara te klientëve që vizitojnë një prej restoranteve më të njohura në fshatin Fisht. I'm from Israel and I'm eating Albanian dessert. Jam nga Izraeli dhe po provoj ëmbëlsirat shqiptare. Janë shumë të mira, të shkëlqyer. Ëmbëlsirat me fruta pylli janë të preferuara te mia. Tort me fruta pylli. Boronic, manatoke, lule shtrydhe të egra. Këto kryesisht. Ju pëlqej? Po, shumë mirë, fantastike. Shije shumë e veçantë. Shije krejt natyrale. Është e nevojshme që këto lloj frutash të përdoren edhe në restorante të tjera në Shqipëri. E mirë do ishte, ne po e diskutonim bashkë, ndodhet është kollaj ta gjesh boronicën, por shumë vendas e promovojnë, nuk e përdorin. Unë i kam shumë shef frutat e pyllit. Në kishit me përvuar më parë diku tjetër? Në restorante jo, jo, asnjë restorant që kam përvuar më parë nuk i përdor këto lloj frutash. Turistët shprehen se veç bukurive natyrore, mbreslënëse për ta, është shija e veçantë e produkteve made in Albania.